Protestat nuk kanë të ndalur në asnjë moment në Iran, ku çdo ditë më shumë shtohen tensionet. Të paktën 6 persona humbën jetën në Zahedon, qytet në juglindje të Iranit. Mes viktimave ishte edhe një djalë 12 vjeçar. Autoritetet iraniane kanë shkarkuar shefin e policisë së qytetit duke pranuar problemet serioze në trezirat e 30 shtatorit, ku vranë të paktën 30 njerëz. Këshilli provincial i sigurimit premtoi se do të jap kompensim për të lënduarit dhe familjet e tyre. Dhuna dhe pakënaqësia vazhdojnë pa pushim, teksa protestat hynë në javën e 6, që nga vdekja në paraburgime Mahsa Aminit, pasi ajo u arrestua për mos mbajtjen e duhur të Shamis. Demonstratat kanë përfshirë mbi 125 qytete, të paktën 270 njerëz janë vrarë dhe rreth 14.000 persona janë arrestuar. Protestat në të gjithë Tiranën janë bërë kërcënimi më i madh për qeverinë teokratike të vendit, që nga demonstratat televizive së gjelbër të vitit 2009,